Shumë ekipin e Tërbunit, të them të drejtën e kam parë nga larg. Është një ekip që ka luajtur në Super League në kategorinë të parë dhe kur e shikoj në këto nivele nuk e besoj dot as vetë nga sytë e mi. Tani unë këtu kam erdhur me një objektiv të vetëm, ngritjen e ekipit. Siç po e shikoni edhe vetë, jemi i vetmi ekip që kemi nisur stërvitjen më shpejt se të tjerët. Kemi bërë një merkato deri tani më se të mirë. Presim të na vinë edhe lojtar më të mirë. Kemi zyrtarizuar gati 4 lojtar nga kategoria e parë. Kemi marrë disa lojtar nga ekipi që unë kam drejtuar vjet Eagle, që ishte një ekip jo me emër të madh, po që arritëm ta mbanim në kategori mes tabele dhe 2 pikë larg play-offit. Deri tani bashkë me Çutrën, me trajnerin, kemi bërë diçka të mirë. Gjëra në vazhdim do t'i shikoni vetë, duke ofruar lojtarë akoma më cilësi më të mira dhe duke synuar gjitjen në kategorinë e parë. Me kryetarin kam një marrëdhënie shumë të mirë, normale marrëdhënie pune, të më drejtë nuk e kam mbetur më parë. Tani të gjithë jemi të një qëllimi këtu, domethënë kryetari më ka lënë mua këtu që ta administroj këtë ekip dhe ta çoj te kategoria e parë. Kjo është e gjitha. Faza përgatitore do vini në Puk? Muin gusht? Në datën 10 gusht kemi menduar që të bëjmë fazën përgatitore në Puk. Besoj 10 ditë deri në 2 javë. Dhe kemi folur për të bërë edhe një ndeshje miqësore me ekipin e Vllaznisë në datën 8 gusht. Është përfolur për një trajner atletik që ka nevojë ekipi. Jeni në vizitime me ta të afroni të Tërbunit? Për momentin e kemi marrë një trajner atletik, madje kemi 2, po njërin duhet ta largojmë sepse të themi të drejtën, trajnerin e parë që morëm nuk na ndiqte dot në përndeshje në fazë përgatitore dhe besoj se do ta largojmë. Domethënë kemi marrë djalin tjetër, do ta prezantojmë së shpejti tek ekipi jonë. Do ta kemi edhe një trajner atletik. Urime dhe suksese. Faleminderit, gjithë të mirë.